Për një tender që s'u zhvillua kurrë, përveç në zyrën e Lubisë, për një objekt që ishte parashikuar në kontratë 105 milion dhe gjer tani është 140 milion dhe janë edhe 30-40 milion tjera që duhet investuar për të përfunduar, sepse Edi Rama dhe Lubia kishin parashikuar atë me një qëllim të vetëm, aeroportin më të madh në Ballkan që të realizonin vjedhjen më të madhe. Sa më i madh, aq më shumë vidhej. Por, një gjë e vërtetë është që ne nuk ndërhyjmë në ato punë të brendshme të aksionerëve, ato s'kemi punë me të, as me njëri tjetrin, ata janë punë, i zgjidhin vetë ata me gjykatë, pa gjykatë. Po një moment kishte aty. Momenti super mafioz i kërcënimit me jetë të Behgjet Pacollit. Ai ka domethënë e madhe në vetvete, ai ka domethënien se cilët janë anturazhi i Edi Ramës dhe Lubi Ballukut. Zoti Pacolli natyrisht me atë super, super, super kujdesin e tij nuk citonte Ramën, por po tha Belin, po tha Lubia, është Rama. Kjo është e njohur. E njohur. Por i tha gjëra. I tha gjëra. Pra, qytetarët duhet ta dinë se dy ministra të qeverisë socialiste, përkatësisht Damian Gjiknuri dhe Arben Ahmetaj, nuk kanë pranuar të firmosin tenderin për aeroportin e Vlorës, sepse nuk kanë qenë dakord për 120 milion euro që duhej paguar biletat e munguara. Dhe ata, normal, kanë kërkuar që aeroporti të ndërtohet faza e parë me 30 milion, siç është bërë me aeroportin e Tiranës. Shtohen pasagjerët, shtohet kapaciteti, shtohen kapaciteti, me një fjalë, kanë kërkuar atë që duhet bërë dhe nuk kanë pranuar të firmosin. Kur Lubia ka firmos, Edi Rama u ka thënë atyre se kjo më zgjidh mu punët e mia. Ju s'më duhi gjë. Kjo zgjidh punët e mia. Por në vend që të japë dorëheqjen së bashku me Lubinë e tij, ai ka deklaruar në mbledhjen e partisë, në mbledhjen e Tiranës se ky është një sulm që skapi i partisë i bën Edi Ramës dhe Lubia nuk ka asnjë përgjegjësi. Nuk ka bërë asnjë shkelje ligjore, asnjë gjë prej gjëje. Dhe në fakt, siç e shihni, ajo vazhdon veprimtarinë ndonëse si një fantazmë, sikur nuk ka ndodhur asgjë. Sepse ky është autori i kësaj është Edi Rama dhe kjo ka bërë, ka zbatuar urdhrat kriminal të saj, ka shkel ligjet e vendit dhe është përgjegjëse pa diskutim, 100%, por bashkë me Ramën. Ata që mendojnë se ky është një popull pa memorie, unë u rikujtoj se ish zëvendëskryeministri Ilir Meta për një regjistrim të manipuluar nga Edi Rama dhe Filip Çakulli, në të cilin Përmendej shifra 700.000 euro, që në vërtet ishte letër me shkrim që një kompani i kishte dërguar Ilir Metës se moszbatimi i vendimit të gjykatës ndaj saj, ajo kishte fituar vendimin për një në gjykatë për një hidrocentral. Dhe moszbatimi i vendimit i ka kushtuar atij një dëm 700.000 euro. Ajo letër është ekziston në dokumenta të shtetit, ekziston kudo. Dhe pas ekspertizës që ju bë, pas ekspertizës që ju bë regjistrimit, doli se ajo ishte cut and paste në 27 vende. Në 27 vende, instituti më serioz i ekspertizës në Itali. Pavarësisht nga kjo, Ilir Meta, duke ditur standardin që ekziston, më ka ardhë në zyrë, më ka thënë, unë jap dorëheqjen nga çdo detyrë shtetërore, sepse unë nuk shkoj të ulem para një prokurori si zëvendës kryeministër. Unë do shkoj të ulem si qytetar para tij. Kjo më takon dhe ka dhënë dorëheqje. Ka dhënë dorëheqjen, pra, për një akuzë që Edi Rama kishte montuar me Filip Çakullin se ato 700.000 euro që ishin në shkresë në cilat një kompani shqiptare, mos gabohem, me pronar nga Elbasani, pretendonte se është dami që është shkaktuar se ne nuk kishim zbatuar, nuk, ministria nuk zbatonte vendimin e gjykatës. Po, Tola, ish deputet, ish deputet, po. Kjo është e vërteta. Ai tha: "Jo, unë do shkoj." Kurse këtu bëhet fjalë për 90 milion euro të zhdukura me dokumenta zyrtare, dhe kjo nuk ka faj, sepse faj është i Edi Ramës. Jo, faj është edhe i saj, edhe i Edi Ramës. Të dy. Po ky është standardi. Ky është standardi. Pra, ne jemi në këto kushte, ku opozitës i mohohen të gjitha të drejtat kushtetuese dhe rregullorja. Në të cilin Edi Rama sundon mbi të gjitha ligjet dhe institucionet, mbron në mënyrë flagrante, nuk është rasti i parë. Jo. Këtë ka bërë me Saimir Tahirin. Ju kujtohet ju? Solli antimafia italiane kërkesën për arrest për Saimir Tahirin. Sepse e kishte dokumentuar në qindra regjistrime me klanin Habilaj, e kishte denoncuar ne, e kishte denoncuar Zagani, e vërteta është që ka meritë të jashtëzakonshme, që ishte oficeri antidrogës kryesor në zonë. Dhe ata erdhën dhe Edi Rama zgjodhi të sulmoj prokurorët për kërkesën dhe nuk lejoj. Nuk lejoj arrestimin e tij. Madje, asgjë. Histori tjera pastaj se si ja imponuar. Edhe u detyrua të japë dorëheqjen ai me radhë. Kështu që është totalisht në mburojë të vjedhjeve të korrupsionit dhe ne gjer sot bëm çdo përpjekje për të shfrytëzuar çdo hapësirë për të përmbush detyrimin tonë kushtetues ndaj zgjedhësve tanë, por qeveria mbylli çdo hapësirë. Dhe ne sot. Duhet të diskutojmë për përgjigjen që do japim kësaj gjendje të pashembull që s'ka ekzistuar ndonjëherë. Së dyti, së treti, duhet të ndalem pak tek ligji. Ligji është një përmbysje e rendit juridik të Shqipërisë. Është një përmbysje që çon Shqipërinë absolutisht drejt stalinizmit.